Intervist me zëvendës kryeministrin e Kosovës Besnik Bislimi. Pse është tyer vendimi për reciprocitet? Ka qenë brenga që do kje tensione dhe që ka shumë dezinformim në veri edhe ka nevoj edhe për një fushot pak më gjoll të argumentimit. Qfa letre dërgoj Borel një dit para implementimit? Për informim të plot, Zoti Borel ka dërgu një shkres në mëngjes pak para njësës e ti për Kambogja. Qfar ka kërkuar Komisioni Evropian për liberalizimin e vizave? Ata kanë kërkuar që para se të merret vendimi, të ndodhë një rifreskim i vlerësimit të Komisionit Evropian, jo kriteri të reja. Në ndishtë njësonte në 21 vjetë në RTK Prime.